shkruan Sokol Pepushaj. Gjithmonë, historikisht, në rrugët ku ka ecur hi e rënd, ku ka demonstruar e triumfuar humbja, kanë rrugëtuar krenar shqiptarët. Më qartë, elitat e shqiptarëve, ata që kanë vjedhur tendera, grabitur prona, kanë bler drejtsinë e çdrejtsinë, kanë hapur depot e armatimit, kanë shpërndar helme në hapësirë, mbjellur drog kudo, kanë grabitur thesarin e shtetit, kanë vrarë njerëz pa faj në bulevard, kanë mbajtur në pushtet xhelatët e këtij populli, sot të fshehur pas lobingjeve, pasi zhveshin rrobat e llaçit, marrin laptopin dhe I thellojnë me sa munden gropën kombit të tyre. Me ca tymçe për turma idiotësh. Në votimet e 30 viteve të fundit në Amerikë, ky soj sorollopi gjithmonë ka qenë në krah të humbësit. Edhe këtë vit, portale e grupe që nuk e kanë për herë të parë turpërimin, janë vënë në krah të kandidatit demokrat Joe Biden dhe kundër Donald Trumpit. Jo se nuk kanë të drejtë budallënt, madje duhen mishëruar e respektuar, por aty ku ka shumë budallënj, e keqja rëndon dy fish. 1 kg peshon 2 kg. Ata që besojnë se 1 kg peshon vetëm 1 kg, deri sot në Shqipëri kanë qenë jashtë kohe, të varfër, të diferencuar të kërcënuar. Pse kanë gjarë kështu? E thjesht. Edhe një çyryk shqiptar që dikur në fshat fshin të qyrat me pasgrushte, sot merr Facebookun dhe sulmon Donald Trumpin për politikat e shfrenuara në administrimin e perspektivave amerikane e botërore. Pra, në njërën anë kemi logjikën dhe statistikat e botës demokratike, dhe në anën tjetër ata që I thyejnë turin të tjetrit për një kokër vote, që I shkrepin armën për një rrëpirë toke. Në Amerikë kërkojnë të rrëzojnë një pushtet 4 vjeçar, kurse në Shqipëri kërkojnë të mbajnë në këmbë një pushtet që ka konsumuar 8 vite. A ka çmenduri më të dukshme se kjo? Pa hyrë në analizën politike dhe ekonomike, sa kemi një president si Ilir Metën, milioner dhe të akuzuar se ka vjedhur thesarin e shtetit, sa kemi një kryeministër si Edi Rama që akuzohet se ka disa miliarda dollar tek Abi Bank përmes gruas së tretë që I takon të jetë edhe burri I saj I tretë, sa ko kemi një opozit ende pa kostum serioz, normalisht që kemi kësi britmash në përca portale shisharake që kanë vënë kapele gazetarie. Dje për shembull në një portal shqip në Amerikë bëi publicitet për 10 nga shumë shkrimtarët e malësisë së madhe, kur bëhet fjalë për 10 shkrimtarë në një vend të vogël. Nuk është turp që shumicën të mos I njoh fshati shefitar, se normalisht ata dhe thuajse gjithë krijuesit shqiptar që nuk kanë gjetur ende tregun, shkruajnë për veten. Turp është tjetër çka. Tupri gomari kuajve duke pallë se me 3 nëntor do të rrëzohet Donald Trumpi në Amerikë dhe në pranverën e ardhshme do të fitojë Edi Rama në Shqipëri. Kjo është çudia. Në kohën e keqe që këta pranojnë si specie, që ngjizin politika në nivelet më të ulta të shqiptarëve, në kohën e keqe ku fudullët, hajdutët, idiotët janë shumicë, morali e pranon imoralitetin, ndershmëria e pranon edhe hajnin. Kaq poshtë kanë rënë shqiptarët, thua? Jo, thjesht këtu është dëmtuar vetëm logjika. Ajo ka pranuar idiotsinë, si në kohën e Enver Hoxhës. Jo larg në kohë, ata që nuk kishin bakti, nuk kishin tokë, nuk kishin pasuri, hynin të parët në kooperativ, duke mos patur asgjë, bashkonin me demek gjën dhe u prinin të tjerëve. Edhe këto kohë, ato që s'kan kulturë, arsimim, njerëzillëk, moral, bashkojnë me demek qëllimin e mirë dhe prinë nga maja olimpite deri tek mediat e Facebookut, që ndisin hajmali, krijojnë shtet prej letre, drejtësi virtuale e vizatojnë portrete hienash. Hije, skelet që trembin, kemi nga do. Këta nuk kanë të drejtën as të hartojnë ligje, as të formësojnë qeverisje, as të prishin punët me perëndimin duke thënë mos votoni Trumpin, apo çmenduri të tjera. Duhet të kalojnë në rrugën tjetër, ani pse ende nuk kanë pyetse sa do sulme të ketë një pushtet. Pas 4 viteve të para të qeverisjes, është lehtësisht I mbrojtshëm dhe po kështu, lehtësisht I fituar, sikundër një pushtet 8 vjeçar, sa do I kompletuar, në momentin që vjen fundi I mandatit të tyt, ikën si 1-1-2. Këtë tha ambasadori amerikan I Yuri Kim me deklarimin e mençur, rotacioni politik është qarkullimi I gjakut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.